Mirë se erdhë të dashur miq që jemi drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, tashmë në episodin 127 të programit tonë Art Camp. Kam kënaqësinë e madhe të ju mirpres edhe për këtë episod në të shtunën tonë të artit, në këndin ku prej shumë takimesh, tashmë jemi si gjithmonë që nga dita 1 e krijimit të këtij programi në ekranin e Top Channel. E kemi shumë program të ngjeshur sot, në fakt përveç se një numër të konsiderueshëm të veprave që kemi zgjedhur me shumë kujdes për t'ju paraqitur, ju do të kemi edhe një sër ngjarje së rëndësishme që pasuan javën që sapo lëm pas, ngjarje të rëndësishme kulturore, por edhe ato që pritet të ndodhin, siç është ajo e premierës së filmit 5 herë jo me protagonist çiftin e mirënjohur Donald Veshaj dhe Bora Zemani. Natyrisht që pyetjet nga publiku kanë qenë të shumta. Edhe unë në fakt kam marrë shumë telefonata, vetëm se punoj në Top Channel për të mësuar njerëzit e ndryshëm që kur është premiera, çfarë pritet të ketë, na zbulon ndonjë detaj, pra interesi absolutisht ka qenë shumë i madh. Premiera absolute do të jetë ditën e martë në Cineplex Tek dhe më pas që prej datës 13 dhjetor, pra prej të mërkurës, i gjithë publiku i gjerë do të ketë mundësi që ta ndjekë këtë komedi romantike në kinema. Për të folur pak më shumë për detaje dhe unë jam bindur që gjithë ju jeni shumë kurioz, unë kam në studio një ndër aktoret e mia të preferuara ever, për gjithmonë, si që është Egla Ceno, mirë se erdhe dashur, elegante, si gjithmonë. Faleminderit shumë edhe ti. Është të kënaqësi. Faleminderit, është privilegj të jem pjesë e emisionit Art Kand, sepse si artiste, dua dhe të falenderoj ty dhe grupin tënë të punës dhe Top Channelin që mban një dritare një dritare nga ku hynë pak dritë për artin dhe botën e artit. Është pak e vështirë të mbash vetëm artë sot. Je shumë e mirë, Egla. Faleminderit që vlerëson punën tonë. Ne urojmë që t'i përgjigjemi publikut, sigurisht edhe Top Channel, që si ekrani më i madh në vend, ka zgjedhur që t'i jap një dritare të konsiderueshme artit edhe për më tepër artit pamor. Mirë, na trego pak për rolin tënd, se besoj të gjithë i ke sy e vesh në këto momente. E para, filmi 5 herë jo është xhiruar me një pasion dhe dashuri të madhe gati nga i gjithë grupi i punës, artist dhe teknik. Bora me Donaldin janë, le të themi, shtylla e kësaj pune, si mrapa, domethënë kamerës, ashtu edhe para. Domethënë filmi është i tyre, janë producent, janë dhe aktorët kryesorë. Në film dhe në punë e sipër është pasqyruar gati natyra e tyre vërtet e butë. E di, kur i shef që, sidomos Borën, që të gëzoj aq fort për premierën që po vjen tani në datë 12, të vjen që të bësh me shpirt pjesë e këtij projekti. Unë nuk jam as pak pishman, përkundrazi, sa më shumë ditë kalojnë, sa më shumë imazhe shoh nga puna, aq më shumë e kënaqur jam që u bëra pjesë e këtij projekti. Filmi ka dalë. Dhe si po presim ta shohim, realisht jemi shumë kurioz. Imi është një rol që më pëlqeu me lezimin e parë. Jam antagonistja e Borës, jam Klara. Praktikisht jemi të dyja. Ajo konkurentja e saj. Producente, mos të themi shumë tani se ndryshe e bë, por bëj të pamundurën që të t'i vë shkopinj nën rrota, sepse Bora është Jora, është Jora dhe Gjergji janë dy protagonistët. Po, është e bukur, është e zonja, është kështu, është ashtu, unë jam më pak kështu, Klara është servile, shefi që luhet nga Gon Llakaj. Dinamika të papara brënda një roli antagonist. Do më ka qënë një personaj i shkruar shumë bukur komplimente dhe qunave skenaristëve që e kanë shkruar. Qëfar të them për harmonin që kemi pasur në pun, personalisht jam shumë e knashur me periudën që kam dejtur me grupin e punës, se unë personalisht kam dejtur 25-20 e kusur dit me ta. Dhe tani me zipret të shosh edhe ti filmin e përfunduar. Kam parë kështu copëza, zazaza, por do të them një hep sekret. Unë nuk kam shkuar kur në asë një premier filmi timen, apo roli që transmitohet në televizion apo kështu, sepse nuk më pëlqen të shoh vetën, do më kam frik gati të shoh vetën. Kjo ndodh me të gjithë. Ashtu, por nuk kam shkuar në asë një premier. Kemi përshirë të googloj me emrin tonë. Kjo do jetë premiera e parë që unë do jenë prezenta.
Dhe e kam vendosur me kështu, do më thënë, pa tjetër që dua të jem, pa tjetër që do gëzoj të jem, nuk dhja do mundem të shof dheri në fund në kinema, do më thënë, sepse është ajo frika me pa vetën në aktrim, por do shtrungoj do më të të shof. Po ti e jasë zakonshme, pa tjetër ti e një artiste që ke qënë pjesë edhe familjes të topit, ke qënë pjesë shumë shfaqe në teatr, po unë ti identifikoj shumë me ekranin e madh, me kinematografin, dhe mendoj që aty ti shkëlqen. Mirë, mendoj që edhe vetë zhanri komedi romantike ka nga pas kartën e suksesit, sepse njerëzve ju pëlqen të qeshin? Tani, të bësh të qesh një njeri është shumë e vështirë se sa të bësh të qaj. Me një tekst të mirë, ti e bën për të qarë, sepse njerëzit janë empatik me halët e tjerëve, me kur tjerët pësojnë e tjerë e tjerë. Të bësh të qesh një njeri është shumë e vështirë. Është filozofi më vetë, mrapa rritë, do më thonë, po qunat e përsërisë edhe njerë tjetër, skenaristët e kanë shkruajtur me shumë zgjuarësi skenarin, dhe të bën për qeshur. Do më thonë, nuk janë vetëm karakteret, nuk është vetëm Klara në këtë rast kryon situata komike, e di sepse ti jesh gjeloze me një... Vjen vetiu. Me një grup më të rej se ty, më të bukur se ty, më të zonjën se ty. Paka shumë, dhe më thënë, jemi gjanë në ujrat e komedis. Por edhe mes qiftit ka situata fantastike, brillante, që s'po i zbulojmë sepse nga 13, nga data... Jo, nga data 12 është... Premjera me të fëtuarit. Por, ka dhe dy shfaqe njëkohësisht. Pas premjerës, ka dy shfaqe në kinema. Do më dhe nga data 12 e tutje, fillon në shfaqe dhe... Besoj Donaldis ka shumë nevoj për komend, se aji edhe kur flete ka humorin dhe batutë në majtë të gjumës. Është shumë e vështirë kur je në rolin aktorit, sepse ti nuk mund të luash vetën as njëherë. Dhe ata dy kanë bërë një punë vërtet të përkryer, aktoriale, duhet të them. Mua, unë e kam thënë dhe në për intervistat të tjera që kemi bërë, edhe me grupin e punës, mua më ka surprizuar Bora. Sepse ti nga Bora Zemani pret një gocë që është prezentuese, që është e bukur, po. Dhe pret atë shtampën e moderatorës. Po jo, nuk ka lidhje fare, Bora e filmit, Jora, do me thënë, me moderatoren, apo me figurën e Bora Zemanit si moderatore. Është, ka një vullnet të paparë dhe është punëtore. E përsëris, do me thëmë, nuk di për të qintën herë përsëris vetën, puna e mbi kalon talentin. Kështu që ajo është e përullur, është punëtore, është e zelshme. I tham të gjitha fjallet e mira për Borën, uroj që ti e duke nga të quar. Bora, mua! E puzim. Mirë, në Shqipëri për bojmë filma së fundmi, sa lajmë i mirë është këpër? është lajmë shumë i mirë, unë kam dëgjuar shumë debate, jo po u bo filani të bëj fistekun, jo po u bo kjo, jo po këto të shduken, se në për të përshifo, ej, ne jemi... fundi rotës në kuptimin që bota ka vite, shekuj, që eksperimenton si me produksionin, si me kineman, si ka, do më thënë, tipologi filmash të cilët kanë sukses në periudhën e vitit të ri, të festave, për shëmbull. Po, filmat të fikë për shëmbull, i bën shpesh. Dhe ka një produksion fantastik mbi to, një punë kolosale, me aktor prej vërteti, duhet them. Kështu që mirë se të vi kjo uri, në thonjza, metafor, do më thënë, e qunave dhe gocave që dërmarin, po, udhëtimet të tila dhe kryojnë dhe hedhin në tregë këtë loj kinemaja dhe afrojnë publiku në kinema. E vërtet, edhe është... Qëllimi artit në thelb, që kura i ka lindur, është që të mblidhemi bashk edhe të... Të rrimë bashk. Nga gorat e para. Po. E vërtet. Mirë, ti përmende pak që ke pasur një komunikim të shkëlqyer, një punë shumë të mirë me krijuesit e filmit, po me aktorët e tjerë, si e ke pasur marrëdhënien për jashtë Borën dhe Donaldin, si ne morëm vesh që ato kanë bërë një punë shumë të mirë edhe ti shumë e kënaqur me bashkëpunimin. Trupa ka qenë një kast profesionistësh. Mes profesionistëve nuk kalohet asë njëherë keqë, sepse profesionisti di punën e vetë dhe e kryen atë. Ka qënë agronë lakaj,
i cili përveç profesionistit që është, na ka zbukuruar qëndrimin në set, sepse ai ka një humor të natyrshëm që i rrjedh, domethënë kështu. E vërtet është. Se ka komik që nuk të bëjnë dot për të qeshur në jetën e përditshme, të bëjnë për të qeshur kur ngjiten për të bërë atë personazhin që kanë krijuar aty, kurse Goni ti buron dhe kena qesh, domethënë me 500 dhëmb, gjithmonë kena qenë kështu. Ka qenë shumë vap, ë, domethënë kena pas. Kur keni xhiruar gjatë verës apo jo? Ka pas. Kur keni xhiruar? Ku s'kena xhiru? Kena xhiru nëpër rrethinat e Tiranës, në Azotikun e Fierit, në Himar, në për Logaram, në për... Në me thënë gjitha ndenjë në për Shqipëri, po. Në ka qëlluar për shëmbull në një fshat afër Tiranës, ishte një lëndinë e madhe, 24-25 gradë temperatura, ekipi i gjithë i vendosur në livad, në lëndin, me produksionin i cili është kujdesur gjithmonë që mos të mungoj uj, kafja, shërbimet e di... ombrella, çfarë duken gjërat të zakonshme janë të rëndësishme. Por nuk janë as pak të zakonshme, aktor, janë shumë të rëndësishme. Aty ka qelluar që kemi xhiruar për 14 orë. Domethënë kemi ndetur në set të xhiruar 14 orë në atë diell. Dhe ka qenë vërtet një sprov gati psikofizike. Mm-hmm. Por ja vleti Barraqeran sepse ka shumë dashuri në këtë film. Edhe do ndihet. Mos flasim për Gonin, i cili është shumë i lidhur pas çunave, ai quan çuna gjithmonë. E vërtet. Donaldin. I ka si binjakët e tij. Po. Ka investuar në ta, ai do shpirtërisht, ai është shumë i lidhur dhe kjo ndihet. Domethënë nga këtu kemi dashurinë që na vjen nga një element i castit. Kemi dashurinë e Boris dhe Donaldit që përveç se si aktor, kanë dhe dashurinë e tyre jashtë telekamerave. Dhe kjo ndihet, ata janë shumë në harmoni me njëri tjetrin. Kur ngjyen, domethënë kur të bie fati të ngjyesh pak ekzistencën në pak dashuri, po mirë se të vi. Ingredienti dashuri absolutisht karta më e madhe e suksesit të çdo krimtarie. Dhe patjetër kur vjen fjala për filmin që është një punë kolosale dhe për ekranin e madh, po spati dashuri asgjë e madhe nuk bëhet. Edhe publiku e ndjen. Patjetër, cili është urimi yt i fundit para premierës dhe ftesa jote për publikun? Publiku e di vetë çfarë bën. Jam e sigur që mezi po e pret dhe do jeti shumë në përsala. Qarë duhet të thosha tjetër? Një urim që do t'i bësh vete stafit, jeni disa ditë pak para premierës. Gati të drejt për drejt Borës dhe Donaldit, quna për mënyrë të thëni, ju dua dhe keni bërë një punë fantastike. Faleminderit që më bët pjesë. Të falenderoj shumë Eglat Sena. Me elegancën tënde zbukurove studion edhe shumë energji pozitive. Ju uroj dhe unë shumë suksese, Boris dhe Donaldit, juve, gjithë stafit të krijues, edhe me zipres që t'ju ndjek të martën në premierën absolute. Të dashur miq, kam kënaqësinë që t'ju ftoj të ndjekim së bashku insertin e parë. Do të flasim për monedhat, zakonisht në për insertet tona kemi prezantuar që nga sendet më të ralla deri tek veprat e rëndësishme të artit botëror, por kësaj herë do të ndalemi tek monedhat, sepse është edhe një element që ne rishtas e kemi futur në programin tonë. Një grupi monedhave romake janë shitur në një ankan në Londër për 15.000 pound. Ndjekemi së bashku këtë insert dhe zbulimin e tyre tepër të rrallë në një tokë bujqësore dhe rikthehemi pas pak, kemi shumë vepra për të prezantuar për ju sot. Një grumbull i monedhave romake të zbuluara nga një detektor metalik që pastronte tokën bujqësore është shitur në vlerën e më shumë se 15.000 pound pas i doli në çekiç në një ankand. Më shumë se 430 moneda u gjetën të varosura në fshatin Colkirk në Norfolk. Një koleksion prej 73 njësish duke përfshirë një monedhë jashtë të zakonisht të rrallë me një feniks në një glob u hodh në ankand në Londër. Gjetë si anonim kishe treguar këngulje, tha specialisti monedave Nigel Miles, nga ankandet Nunës. Disa nga njerëzit me të cilët kanë folur kohët e fundit, të cilët kanë bërë disa zbulime të mahnitshme, po shpenzojnë shumë kohë, orë pas ore, duke kërkuar, dhe ata nuk dorëzohen, tha ai. Ata vazhdojnë dhe ky është sekreti në shumë gjëra, mos u dorëzo, vazhdo të kërkosh. Kythesar në Colkirk besohet se daton në fillim të shekullit të 5 dhe është përhapur në 1/3 e një hektari në tokë bujqësore,
Megjithse, shumica e gjetjeve u zbuluan në një rreze prej 1.5 metrësh. Ishte një gjetje me fat për detektorin, i cili nuk e kishte idenë se toka mbante thesare të tilla. Ata ishin duke kërkuar në një fushë në janar të vitit 2020 dhe vunë re një monedhe argjendi të cilën e njohën si një silikua, monedhe vogël e hollë romake. Ajo pasoi një grumbull prej 40 monedhash atë ditë, me 40 të tjera të gjetura në ditët që vijuan. Izolimi i Covidit nuk kuptonte që kërkimet u bën sporadike, por çdo zbulim u regjistrua me një njësi portative GPS për të përcaktuar me saktësi shpërndarjen. Në total, 315 monedha u gjetën në vitin 2020, 114 në 2021 dhe 3 në 2022. Disa prej monedhave ishin dëmtuar, ndërsa të tjerat ishin coptuar për shkak të proceseve bujqësore. Një monedhë përkujtimore, Miliarensis e tretë, e lëshuar nga perandori Theodosius, e zbukuruar me një feniks në një rënan, ishte vetëm e pesta e llojit të saj që dihet se ekziston me të gjitha të tjerat në muze. Ajo arriti vlerën 3400 pound në shitje në Mayfair. Zoti Miles tha, tesari ishte i përhapur mbi 1/3 e një hektari, po për shkak të shqetësimeve nga punimi i tokës, është regjistruar sipas aktit të thesarit. Jemi rikthyer, jemi në studio drejt për së drejti dhe fillojmë njëherë me atë çka kemi përzgjedhur në këtë pjesë të parë të programit. Përpara se sigurisht të ndalemi tek artisti i cili edhe unë kam shumë dëshirë sepse do të bëjmë plot tre vepra të ndryshme, prezantime tre vepra të ndryshme të tij, sigurisht nuk ka nevojë për prezantim. Ardiani Sufi, i ftuar përhershëm i programit, miku im është me mua për të ndarë bashkëbisedimin në lidhje me artistin Genc Mulliqi. Në fakt, le ta fillojmë nga vepra e parë, është kjo kokë që është identifikuese më së miri e vetë Gencit, sepse Genc Mulliqi është i njohur për motivin e tij të kokave të ndryshme, të materialeve të ndryshme, të elementeve të ndryshme që ai inserton në të. Dhe patjetër është një artist i cili sidomos nëpërmjet këtij zhanri shumë të veçantë, këtij elementi stilizimi shumë të veçantë që e ka bërë kokave, është i shënuar. Kjo kokë është baltë e përzier me okside dhe glazur. I përket viteve 2000, për masat e saj 20 dhe 13 cm dhe çmimi fillestar është 800 euro. Po, do t'i kemi shumë shpejt strishat në ekran, por para se t'ju bëjmë me dije të dhënat, të cilat unë sapo i vuran me dije për ju, dua që të flas pak për Gencin. Genc Mulliqi është një artist ndërkombëtar, jo vetëm shqiptar. Ai ka ekspozuar në galeri të ndryshme që nga Tirana, Londra, Amsterdami, Berlini, Bologna, Firenze e të tjerë. Është një artist i cili ka mbrojtur masterin e arteve në London, Wimbledon School of Arts. Kështu që është një artist përveç se pedagog në Universitetin e Arteve, i ka kushtuar jetën e vet artit, por kohët e fundit ai ka pësuar një ishemi cerebrale dhe madje pak kohë më parë, disa muaj më parë, është mbajtur dhe një ankant bamirësie ku ju, pedagogët e Universitetit të Arteve, Adi, keni dhuruar punët tuaja në ndim të shërimit të Gencit. Deri diku edhe me ndimët tënde personale. Faleminderit. Dhe Genc tani është më mirë, goxha më mirë, unë të pak të ndje fola në telefon dhe ai mundet të artikuloj mirë. Shumë mirë. Ne shpresojmë që ai t'i rikthehet 100% gjendjes së mëparshme, por unë jam e bindur që fakt ai po na ndjek tani, besoj, dhe fakti që ne prezantojmë këto vepra nga koleksioni i tij është një kënaqësi e rrallë për ne në radh parë, po besoj edhe për artistin i cili është një qytetar shumë i mirë i këtij vendi, një njeri i angazhuar, njëri human shumë i mirë mbi gjitha dhe pa tjetër një mik ju jeni. Adi. Po, edhe unë do flas si koleg, si mik, po dhe si Genc Mulliqi është gjithashtu një personalitet i skulpturës bashkohore.
ndër të rrallët dhe të vetmit që ka kuptuar realisht sfidat e artit bashkëkohor në skulpturë. Unë mendoj që në tërësi skulptura jonë si thua është noton në një lloj mediokriteti duke pasur pak a shumë ato hijet e realizmit socialist dhe kokën brava, kurse në rastin e Gent Smulliqit është një përjashtim, jo vetëm emancipimi i tij intelektual, po dhe forma si ai është shfaqur nga ekspozita në ekspozitë, ku i ka bërë shumë mirë, sidomos eksperienca ndërkombëtare, janë të paktën dy galeri që ai vazhdon dhe bashkëpunon ngushtasi në Gjermani apo në Angli, të cilat ekspozojnë punët e tij dhe gjithmonë ai ka pasur parasysh skulpturën si një pjesë të procesit të jetës. Pra, këtu kemi një nga kokat apo atë cikël që ai, si thua, konturohet më mirë përse i përket në tërësi publikut, por gjithmonë skulptura e tij e ndërthurur dhe me pikturën, në fakt, ka qenë një lloj eksperimenti dhe një lloj eksperimenti i cili nuk ka qenë thjesht për hir të eksperimentit, por të mënyrës si ai koncepton jetën e tij, përvojën e tij, të cilën e atashon me artin. Në këtë kontekst, kjo qeramik, e cila është në teknikat e përziera, ka disa element shumë veçantë karakteristik të punës së tij, sepse duket sikur ka shenjëza që vijnë qysh nga antikiteti, nga forma shumë antike, të cilat ato domethënë shënohen shumë fort përse tek koka, e që deri diku jo vetëm duket si një kokë humane, po ka deri diku edhe një lloj autoportreti tek koka e tij. Domethënë dhe kjo kokë duket pak që ngjan si nuancave të tij, ashtu siç për shembull Baconi pasqyronte vetveten apo Lucien Freudi, dhe shumë skulptorë pasqyrojnë dhe pa e kuptuar domethënë vetveten e tyre anatomike, ashtu duket kjo si një kokë që vjen domethënë nga shëmbulltyra e vet Gencit. Doja të thoja që po, nëse neve mund ta shohim në 360 gradë, është shumë e pasur qoftë në aspektin e shumë e pasur jetona, qoftë në aspektin në simbolik, sepse të lidh realisht me kulturat e vjetra, me formën, por të lidh gjithashtu edhe me këtë konceptin matrix që është sot, domethënë përse, pra kjo ndërthurje, ja siç kemi edhe këtu, kjo duket gati si ato ki, ato çelçat domethënë që ti duhet çelçat bashkohor të informatik, por gjithashtu duket sikur ka edhe nuanca shumë të vogla të incizuara të shenjave arkaike që mund vinë qoftë nga periudha azteke apo nga periudha egjiptiane. Dhe në këtë kontekst them që është shumë e pasur brenda teksturës së saj kjo kokë, me shumë element të shënjuar, të vizatuar, të incizuar, por ka dhe një të përgjithshme shumë interesante që ndahet gati në dy pjesë. Në pjesën e sipërme që duket pak terrakot, dhe që duket sigurisht ai elementi i fuqisë së mendimit, dhe pjesën e poshtme që merr nuancat e të bardhës për të na dhënë elementin e një lloj pastërtie, lirie dhe fuqie. Falenderoj Adi dhe i lutem edhe një regji. Po, më në fund i kemi strishat. Atëherë edhe njëherë për publiku, numri i telefonit është në cept e ekranit tuaj. Gent Smulliqi, artisti ndërkombëtar, miku ynë, artisti i cili ja ka kushtuar jetën e vet artit, ka qenë gjithmonë në kërkim, është një artist shumë rigoros, i identifikuar nëpërmjet kokave të tij, vjen me një çmim okazion vetëm 700 euro. Me këtë kokë e cila është baltë përzier me okside dhe glazur, dhe ka të gjitha ato elementët që Ardiani i shpjegoi, është vepra e parë që sollëm për ju. Vijojmë me veprën tjetër. Do të vijojmë të pjesë të parë vetëm me Gent Smulliqin. Ja kemi kushtuar të pjesë të parë të programit tërësisht atij. Do të vijojmë me një strukturë, kështu i ka quajtur të dyja këto vepra që do të sjellim njëra pas tjetrës, një zhanër ndryshe, një abstraksion i skulpturës së tij. Qeramik është kjo vepër, për masat janë 18 dhe 10 cm, është po e viteve 2000 dhe çmimi fillestari saj është 600 euro. Nga biseda që unë bëra me Gencin, ai më shpjegoi shumë mirë që këto struktura ishte si struktura krijuese, pra është fillimi, fillimi i botës, fillimi i trupit, fillimi i qelizës, fillimi i çdo gjëje. Dhe nëpërmjet kësaj strukture ai nënkupton një fillim të ri. Quajni ju si të doni, fillimin gjithmonë dhe rifillimet, mbi të gjitha janë pjesë të gjithve ne. Kështu që këtë strukturë, dhe më vjen mirë që në fakt ju keni sjellë të dyja, po e fillojmë njëherë me këtë të bardhën dhe më pas komentojmë dhe tjetrën. Duket dhe të instaluara në fakt, jo vetëm të ekspozuara, po dhe të instaluara në Art Kant. Tash e bëjmë nga një ekspozitë çdo javë këtu në Art Kant. Adi, e fillojmë me strukturën numër 1.
që Genci kishe më shumë merak. Janë dy gjëra që duhet t'i vazhdoj, përveç kontributit të Gencit në skulpturën bashkëkohore, ka dhe kontribut në skulpturën abstrakte, që është një gjini apo një vëzhgim i cili shumë pak artistë skulptore kanë në krimtarinë e tyre. Doja të thoja që dhe punë të njëjtit karakteri tona janë sot koleksion në Galerinë Kombëtare, qoftë dhe koka, qoftë pra i vazhdimësia dhe ka një certifikim, si të thuash, domethënë dhe nga Galeria Kombëtare. Dhe veprat e Gencit janë nëpër galeri gjithandej, edhe koleksione private kudo në botë. Dhe këtu është një lojë që ai bën me atë që para the, me elementin domethënë të një lloj gjeneze, të një lloj strukture fillese. Është një skulptur futuriste në frym, por është gjithmonë në kontekstin e kohës, sepse futurizmi është para luftës së parë botërore, para luftës së dytë botërore, në fakt dhe përgjatë luftës së dytë botërore, i cili merret me elementin e marrëdhënien e teknologjisë me çështjet humane. Kështu që është një skulptur në lëvizje sipër, sidomos kjo e para, që është në këto tonalitetet e të bardhës, dhe që shumë e pasur edhe në elementet e materialit. Glazura duket gati si pikturë. Pra Genci gjithashtu ka një pasuri shumë të madhe tek skulptura e tij sepse ka element të jashtëzakonshëm koloristik. Jo vetëm që ai ka dhe një cikël të gjatë që merret me pikturën, sidomos me pikturën që lidhet me artin optik, duke instaluar nëpër zona apo sipërfaqe të caktuara, por është shumë e pasur, domethënë me materie, me kolor dhe gjithashtu me elementin e incizimit që ai gjithmonë e ka si pika referire. Ja, ku po shohim me detaje, sepse detajet janë ato që bëjnë diferencën në këtë skulpturë. Po, dhe ta rrotulloja edhe këtë. Edhe një plan të fundit, ju lutem. Një plan, sepse është shumë e rëndësishme në këtë rast shikimi, domethënë 360 gradë, nga që është një skulpturë e cila duhet të shijohet nga të gjitha anët, kahet e saj, qoftë materia, po qoftë dhe forma e një volumi, do më thënë që është gjithmonë në lëvizje, sigur. Dhe vjojmë me të radhës, të tretën dhe të fundit nga Genc Mulliqi, sërish struktura bazë, në këtë rast e ka quajtur ai veprën tjetër, qeramik dhe kjo, 28 cm, janë vitet 2000 e krijuar me çmimin fillestar 600 euro të dyja. Në fakt, struktura bazë duhet jetë kjo. Këtu kam përshtypjen ndërkohë që ajo është strukturë. Strukturë. Jam shumë i impresionuar për faktin që Genci bëri vetë një përzgjedhje të tillë, pak a shumë të gjithë atyre elementeve kryesorë të krimtarisë së tij, nëpërmjet veprave të kokës, të strukturës bazë apo të kësaj që struktura. Nuk ka shumë lidhje direkte me ciklin e strukturës, por Genci gjithmonë ka pasur këtë ndërtimin e një objekti, do më thënë, në hapsinor i cili vjen në formë vertikale, që merë këto situatat abstrakte, që duket gati si një indi i cili kërkon të zhvillohet. Pra, ka një loj inteligence të jashtëzakonshme për të akthyer formën në një bashkëpisedim me publikun, edhe në një loj estetike ku i jep mundësit publikut që të gjejë, si të thuash, ato pikat e tij të referimit. Është e pasur gjithashtu dhe kjo, nëse ishim në monokronet, tek skulptura e parë, është e pasur, kemi kolor. Jemi tek polikronet, pra është shumë gjyshe brënda saj, ka një të gjelbër, do më thënë, shumë tingluse, kuptohet dhe materiali i glazurës, edhe i teknikave të përzira, që janë një mjeshtrin vetëm për tja integruar veprës e bëjnë shumë potente, duken sikur janë skulptura të vogla, por që kanë një monumentalitet të jashtëzakonshëm. Shpeshherë themi këtë edhe për kompozime të pikturave, por këtu ndjehet situata monumentale që Gencin e shoqëron, qysh nga edukimi i shkollës, po edhe nga përjetimi i krimtarisë së tij. Dua të them që ka dhe shumë kontribute sepse ka qenë drejtori i Galerisë Kombëtare të Arteve. E shumë elementë të tjerë që e pasurojnë, domethënë, jo vetëm si artist, por edhe si kontribues për sa i përket shtetit shqiptar dhe kombit shqiptar. Ne Gencin e përshëndesim shumë, ju urojmë shërim të shpejtë. Ky është një thirrje nga programi jonë që këto vepra të bëhen tuaja, mbi të gjitha për vlerën e tyre artistike, për gjithë mundin, effort, atë që Genc Mulliqi ka dhënë në krijimin e këtyre skulpturave, për
përvet backgroundin e ti, përvet kontributin që i ka dhënë artin shqiptar, për kontributin që ka dhënë në krimin e shumë artistëve të rinë në Shqipëri, për influencën që ai ka bërë në skulpturën moderne dhe për të gjithë pa tjetër për kushtimin e ti edhe vetë faktin që edhe pse Genci sigurisht po kalon një periudhë pak të vështirë të jetës së ti, ai insistoi të fliste në telefon, të shpjegonte me detaje këto veprat dhe të dilte në mënyrën e ti më të mirë të mundshme përballë publikut të gjerë të Top Channel dhe të Art Camp. Ka elokuencë të jashtëzakonshme. Unë shoh me studentët, diplomat, ka një elokuencë pavarësisht, domethënë. Edhe është një qytetar shumë i mirë. Nga koka, te struktura bazë, te struktura, këto tre vepra të Genc Mulliqin, do të keni mundësin që të parën ta merni me çmimin fillestar 700 euro, ndërsa dy të tjerat me çmimet fillestare 600 euro se cila. Shkojmë në publicitet, rikthehemi më pas me serinë të ftuarve dhe veprave që kemi për zgjedhur për ju. Jemi në studio, jemi rikthyer dhe kam kënaqësinë që sot të prezantoj si të ftuar për herë të parë në programin tim, edhe sigurisht që të ftuar do jenë shpesh të radhës, Arben Golemi. Mirë se erdhe, Ben. Respekt, faleminderit. Një piktor, por edhe një arkitekt, dhe nga ana tjetër, Denada Veizaj, një arkitekte, por edhe një piktore. Ardiani është me ne. Mirë, unë kam kënaqësinë se her pas here në program ftojmë arkitekt, sepse është një zhanër shumë i ndjeshëm arkitektura dhe që ka lidhje drejt për së drejti me mirëqenien tonë shpirtërore, estetike, intelektuale, me radhë. Megjithatë, ju jeni këtu si piktor të dy, sepse ky është një program i artit pamor dhe unë kam kënaqësinë ta filloj nga Denada. Nga Denada për të prezantuar veprën e saj Pritje. Vaj në kanavac, për masat janë 25-10 cm dhe çmimi fillestar është 400 euro. 500 euro, më falë. Kemi një nga tres, kështu që nëse mundet, regjia të korrigjoj titrën. Në fakt, Denada, ti ke bërë një përshkrim të shkurtër, ku në tablo evidenton dy tema principale, së pari një imazh i cili pranvendos element të mjedisit, që evokojnë virtualisht edhe periudhën, jemi në një periudhë të cilën ti e ke përcaktuar si realizëm. 25-90. Po, si realizëm, socialist, dhe më pas është imazhi këtyre personazheve që ti invesh këti autobuzi. Në fakt, kjo është një debut që ti ke bërë në programin tonë si piktore. Çfarë është ky pasion për pikturën dhe si e bashkëndan kohën mes arkitekturës dhe pikturës? Mirë, unë ju falenderoj njërë për cilësimin piktore. Në fakt, e konsideroj veten eksploruse. Do doja në fakt ta seroja me pak fjalë, pa ju marrë shumë kohë televizive përfshirjen time në një proces të tillë. Në fakt, është më shumë një raport personal me procesin e të pikturuarit, një raport i cili lindi si pasoj, si eksternalitet e një projekti kërkimor, që së bashku me kolegë tjerë kërkues dhe profesor të Departamentit Arkitekturës, jemi duke bërë mbi periudhën e zhvillimeve të mjedisit ndërtuar 45-90, dhe gjatë kësaj periudhe, specifikisht, personalisht, kam pas një interes mbi mardhënje dhe dikotomin që kryohet mes ideologjisë dhe proceseve kryuse. E kemi ezauruar në lëmin arkitekturës këtë loj raporti dhe gjatë kërkimeve mu desh të rivizitoja her pasere edhe pun të realizuara nga piktor gjatë këtyre viteve, ku tema e mjedisit të ndërtuar, tema arkitekturës ishte prezente në pikturat e tyre. Nga ana tjetër, edhe një seri dokumentarësh të kohës dhe personalisht për her të par pash një loj frakture mes mënyrës se si vjen realiteti për mes filtrave të ideologjisë dhe të realizmit socialist, pra ka një loj neutralizimi të gamës së gjërë emocionale dhe të vibrancave që ka realiteti, të cilën nuk e gjeje në dokumentar. Pra, i gjeja shumë të pasur dokumentarët vizualisht, sësa piktura dhe kyçe momenti i parë që pata dëshirën për ta risjell edhe njëherë subjektin e periudhës, por të zhveshur nga ngarkesa ideologjike e realizmi socialist. Nga ana tjetër është edhe një lloj influence, pastaj e disa studimeve personale të fundit mbi artin kontemporan, po dua të përmend shumë shkurtimisht shkollën belge, Michael Bormans, Luc Thumans,
të cilët janë autor që e eksperimentojnë fort transportin e imazhit nga një medium tek mediumi tjetër. Dhe kanë influencuar mos mirë, domethënë tek. Dhe në fakt puna ime më së shumti subjektet i gjeneron prej mediumeve digjitale, të cilat kanë dokumentuar realitetin, dokumentar që fshin fotografi të kohës, shpeshherë janë frame të caktuara të këtyre dokumentarëve, të cilat unë mendoj që kanë potencialin të përcjellin tema që shkojnë përtej kontekstit. Pra vërtet evokojnë, ngacmojnë. Unë kam bërë një eksperiment, në fakt herë pas here i postoj në rrjetet publike dhe më kuriozon shumë edhe reagimi i njerëzve, në fakt edhe gjurmimi i Ardianit ka qenë pikërisht prej. Më intereson shumë, nga ana tjetër i kam ekspozuar edhe në audienca të huaja që nuk e njohin realitetin shqiptar, dhe kam kuptuar që janë në gjendje të përcjellin disa le të themi ngacmime, provokime, qofshin emocionale, intelektuale, të cilat nuk relatohen edhe me kontekstin. Pra në këtë kuptim, kjo ka qenë tendenca ime dhe kjo është njëra nga sërite e punëve që kam realizuar brenda kësaj qasi. Shumë mirë, falenderojmë shumë për këtë shpjegim shtërues. Besoj, Adi, paka shumë Denada e thatë thelbin e veprës së vetë. Fjalë, domethënë, Denada thotë për te kontekstit, unë mendoj që rikontekstualizimi i disa qasteve tona historike, të cilat vinë në përmjet e estetikës, janë shumë të rëndësishme, është një format pikture kinematike, si kur merë dhe dokumenton në përmjet filmave dhe me një gjuf feliniane. Duke e sielur, pra duke në arratisur nga realizmi socialist dhe duke në sielur ke realizmi i ri. Të kine ma januar. Vjojmë me Bengolemin, atërë bëjmë drimin e veprave, do të kemi pikërish dy vepra nga artisti Arben Golemi, shumë njohur për publikun, një artisti është pjesë e koleksionëve të ndryshme private, janë dy pemë në vjeshtë, e fillojmë me të parën, vaj në kanavac, për masat janë 128 cm, janë të njëjta të dhëna për të dyja veprat, i përkasin vitit 2022, dhe shiten të dyja bashkë me qëmimi fillestar 3.000 euro, ose se cila më vete me qëmimi fillestar 1.500 euro. Hëben, mirë se erdhe në program, se ne të kemi prezentuar në përmjet veprave, po ti e ke pasur të vështirë të vish në studio. Pashku më ka thënë që ne piktorët nuk flasim do të për veten. E kemi të vështirë. Jo, unë nuk do flasë për pikturën, por do flasë për mënyrën sësi e bëjmë pikturën. Adi e di, procesi kryos është një procesi lodhshëm, dhe unë kam 2-3 vjetë që jam duke mbytur një ekspozit me telave të mëdha, formatet të mëdha për New Yorkën. Dhe ti ashtu i bën formatet? Po, mirë po ka një moment që njeri unë, jo se ndjetë bosh, po edhe lodhet, edhe ka nevoj që të jetë mishliruar. Dhe të duja këto punët, janë një ciklë për rreth 20 punët që unë e kam bërë midis momenteve të fazës parë dhe asaj fazët që vazhdojnë më mbrapa për New Yorkën. Dhe jam pun të pikturuar alirëshëm, jam pun, do me thënë, që nuk kërkojnë impenjim maksimal. Dhe në nga vinë si ato pëmët e fund vitit, në fakt, pavarësis e ti ke patur pëmë në pjeshtë, po ne i silim sepse imi shumë pram festatë. Zgjoda pikërisht ato që ti ishin dy punë, që edhe shmimet ishin shmimet më të ullura. Okazion, pra, për publikon, një ofertë për publikon. Ishte ofertë. E tona, Benin është në rastet e ralla që Art Candy ka dhe një galerist për vetësi një piktor, sepse sot ka një galeri të cilën vite të tëra ka kontribuar dhe me galeri në hapsirë, qoftë Berat, qoftë në Tiranë. Kështu që është një vlerë shumë e shtuar kjo për Art Candy, mendoj. Jo vetëm thjesht për publikun, por për pikturën është tipikisht Arben Golemi një artist i aksionit. Piktura e ti lidhet shumë me action painting, me strukturat arkitektonike që vjen nga bazamenti profesionit dhe edukimit ti. Shpesher piktura e pejzajëve, do më thënë sidomos Beratit, po dhe jo vetëm, filon me këto elementet si arketipet të qytetit, po shpërthem pasaj në situata komplet abstraguara. Është një pikturë që duket pa me të parë si kur bëhet në thojza shpejt, po ka një akumulim shumë të madhë brënda ti përse i përket kompozimit, mënyrës si e i konstrukton, do më thënë, në përmjet kolorit, dhe një fakture që të lidhë shumë me element të ndërtimit, po dhe me element bazik të pikturës. Janë festive, më vjen mirë që Art Candy zjedhë këtë loj formatit të pikturës Arben Golemit, sepse
fundi vitit, në fakt duhet të jetë një fund viti edhe për të uruar nëpërmjet pikturës dhe Beni ka një gzim, domethënë të jashtëzakonshëm brenda punës së tij. Shpesh herë artistët i ndjehet lumturia kur punon. Beni i ndjehet më një herë në telar. Ndrojmë tablo, ju lutem, për ta shijuar dhe këtë pemë të dytë, këtë pemë që Arben Golemi ka zgjedhur të sjellë në programin ton, nga pjesë e një cikli, ne zëllëm që të prezentojmë pikërisht këto të dyja, dhe ndërkohë, me qënë se edhe ju e përmendët pak krimtarin artistit, Arben Golemi e ka nisur rrugtimin e ti të frymëzuar nga qyteti ku lindi Berati, në fakt shumë prej shumë tablove të veta i kushton Beratit, ashtu si kurse i kushton qyteteve të ndryshme. Artisti përmendi këtu New York, dhe pa tjetër ka cikle për Amsterdamin, ka cikle për shumë qytetet të ndryshme, sepse vetë shpirti ti arkitekturës e bën që tjeti vëmonqëm ndaj godinave, ndaj rrugve, ndaj njerëzve, ndaj populatave, ndaj kulturave të ndryshme. Ka studuar arkitektur në Universitetin Politeknik të Tiranës dhe teori arti në Akademinë e Arteve në Tiranë, i është përkushtuar ngjyrave duke i shkrir ato me hapsirën, ashtu si kurse thamë, po pa tjetur duke ruajtur karakterin dhe originalitetin, pra që nga monumentet e vogla, gradacelat e metropoleve, deti, pylli dhe gjithçka që lidhet me imaginatën e vetë artistit, në bëjnë që të shohim dhe të shiojmë në këtëlloj mënyre tablote veta. E voilà, ja ku jemi me këtë të dytën, Ben. Gjithësësi është e ciklit që unë përmenda, dhe zakonisht autori ose piktorët në këtë rast kanë kënajsin kur shprejnë lirëshëm, është një kënajsi e madhe. Adi e di shumë mirë këta kur vjen një moment që nga gjitha kumëlimi që ke për të realizuar diçka, befa shkarkon dhe bën piktura lirëshëm. Këto nuk jam pëmë të cilat... Patë mirësisht e ka parë live shpesh e Beni duke punuar në studio, edhe nuk është e i Beni që njojnë dhe. Që përfiturohet komplet me ato bëhet njish me bojërat, si që jemi këtu në okrat verdha, ashtu delë dhe kënë nga studio pësë. Edhe unë kam që shpesh në studio në tënde, por nuk e kam patur kënajsin të qo duke pikturuar. Adi përmendi faktin që je dhe një ndër galeristët e pakët që ka Tirana. Le të flasim pak për këtë element, pra për mungesën e hapsirave ekspozuese dhe vështirësi që kanë galeristët në funditës. Problemi është i tillë që vetë në piktorët duhet marim inisiativat të tila që më vond të kërkojmë dhe ndoj një incentiv nga shteti. Puna është që jo të gjithë e kanë mundësin, nuk diskutohet, por unë kam një galeri, do më thonë, që e kam gritur më shumë për miqtë, një galeri simpatike, po e qojë, ku pa dyshim nuk vë kushtet të tila si zhvën gjithë galerit e botës që ose do të përzgjedhin, ose do paguash që ta marrësh galerit me qëra. Besoj do jetë afat gjatë, do jetë e tilë që pa dyshim e një përzgjedhje, se pa përzgjedhje nuk bëhen galerit, jo kushdo mund të ekspozoj një galeri arti, aqë më tepër një kohë tani që sulmi, nga njerë që e quaj sulmi vandalë, ose sulmi atyre që hy një rrugë gabimisht dhe kujtojnë më të mirë të shimath. Problemi është që ne do të vazhdojmë si shtuhet pak me gju këshu më të thjesht të bëjmë detyrën. Doja të e që ka qënë galeria 21, një nga galerit historike në Tiranë dhe në Shqipëri, ku Beni ka qënë një koordinator edhe një kurator në atë, duhet t'i përmëndim për publikun disa momente historike, kuptohet që aty Alio Seku ka qënë si tu, është e i guruja i parë me Donika Bardhën, por aty ka bërë dhe Edi Rama ekspozitën më të mirë që mund të këtë bërë në jërë në Tiranë, se ndoshtë atë ashti i flasin pendikyrin, Beni, që e kemi bashkëpunuar bashkë. Edi Rama sa po ka bërë një ekspozitë së fundmi, ka kaluar mos gaboj 2-3 javë nga qëllja ekspozitës së vetë të fundit. Në Portugali më duket, diçka e tjilë, por nuk ka rëndësi, po themi nga ekspozitat bazë që patën atje, me ndoj që studiusit dhe të gjithë këtë kritikët duhet t'i kemë parasysh, sepse ka qënë dalja si tuash pra ajo kurba pas në vjetës, vitet 2000, dhe tashmo ka një në milenën mëneri, ka një pikpamje komplet tjetër të artit bashkohet. Dhe nada për të mbyllur, sfidat e arkitekturës sot? Sepse lindi kjo pytje nga para biseda që përbonin para se të hynim në studio dhe në fakt ajo që përmendesh e Europa sot përvuan në fakt mbi ngarkesën me arkitekt.
temë shumë e gjërë, po unë do përpiqem ta kontekstualizoj përgjigjen absolutisht brenda Shqipërisë, sepse do kërkonim kohë dhe misione pafund. Ndoshta mund të jetë një ide interesante. Do propozohet një cikël. Ka edhe dy arkitektë në studio. Po mendoj që sidomos për territore në tranzicion, ku përfshihet edhe konteksti ynë, mendoj që qëndrueshmëria mbetet sfida kryesore. Pra të bëjmë vendimarrje të cilat sigurisht zgjidhin problematika kontekstuale në terma kohor, por sigurisht nuk pareqesin problematike për brezat e ardhshëm. Megjithatë, projektet më të mëdha në Tiranë ende i bëjnë arkitektët e huaj, studiot më të mëdha në botë. Ky mund të jetë një lajm i mirë, po për ju që jeni arkitektët tan, si mund ta komentoni? Edhe kemi bashkëpunuar me arkitektët. Okej, okay, shumë mirë. Dhe në esenc është një gjë e mirë që arkitektët huaj, si çdo vend në botë, vinë punojnë edhe këtu. Është normale. Unë mendoj që bashkëpunimi me ta dhe një pjesë e projekteve që ata kanë bërë janë punë të qëndrueshme. Janë punë që do të hynë padyshim në historinë e arkitekturës tonë dhe që do të jenë, si thua, formatorët e parë të atyre që ne kemi, domethënë të metropolit, po e them në këtë rast. Ne nuk duhet të bijem në nivelin e jo e betonuat Tiranën, jo se betonuat Tiranën. Nuk diskutohet kështu. E betonuan gjithë Tiranën, çdo thotë kjo. Gjithë ndërtesat bëhen me metale dhe me beton. Po me betoni është material shumë i mirë, ne këtë kemi komentuar në studio. Sipas Denadës, se edhe unë kam bërë ato bisedat analizë, unë mendoj që neve duhet të kemi qëndruar qyteteve tona ashtu si që kemi folur bashkë. Të ruanim strukturën e zonës historike, të ishte pasaj zona moderne dhe më pas zona postmoderne. Ky do ishte vizioni i cili ka shumë problematika sot që ndoshta me misione dhe misione. E vërtet, megjithatë metropoli dhe Tirana mbart shenjën e shumë arkitektëve të huaj që nga korpusi i parë i ministrive me Gerardo Bozio në arkitektë të tjerë e deri në ditët e sotme me projekte moderne që nga Kazamonti, e Boeri e të tjerë. Megjithatë ka godina të cilat kanë fituar dhe çmime ndërkombëtare. Ndoshta si janë vendosur në vendin e duhur. Okej, kjo është tjetër gjë. Pastaj kjo ju takon urbanistëve, arkitektëve për ta diskutuar. Ju falenderoj shumë të dyve, ju uroj suksese shumë në krijimtarinë tuaj si artist. Faleminderit, ju faleminderit. Edhe njëkohësisht Adi do të jetë sërish me mua. Ju ftoj që të ndjekim etydin që kemi përgatitur. Transumanca apo shtektimi i baktive, një rit shumë i lashtë, sapo është pranuar në UNESCO. Pikërisht një vit pas pranimit të dosjes për Gjubletën. E shijojmë së bashku një etyd se çfarë është ky rit kaq i veçantë që në fakt ka hyrë në listën e trashëgimisë botërore.
Jemi në studio dhe pranë meje do t'jetë në fakt pranë meje në distancë, sepse do t'jemi në një komunikim online me Auron Taren nga Këshilli Shkencor i UNESCO-s. Përshëndetje Auron. Përshëndetje. Çfarë ka të veçantë në fakt shtektimi baktive që është bërë pjesë e trashëgimisë kulturore jo materiale dhe pse duhet ne ta ruaj me fanatizëm? Mua më pëlqeu e ty din fakt. Më vjen mirë që të pëlqeu. Po ti po pe dhi edhe dele ti gjithmonë. Se je pak katunar një vicë. Më pëlqeu e ty di sepse ishte në zonën e Peshtanit në afër lumit të Vjosës. Shiko, mendoj që është një live shumë i mirë. Ky pranim, pra i kësaj vlerët të jashtëzakonshme europiane, do thosha, edhe më tej, sepse shtektimet baritore janë një nga traditat më të hershme të njerëzimit, duke filluar që nga antikiteti i lashtë, dhe me shtektimin, ashtu si që ishte përmëndër dhe në ty din tuaj, është për qark shtektimit është dhe një loj kulture e veçantë pastorale, tila lidhet me që me tingujt e zileve kur thuhet për shumë barin thonë që një bari i mirë është një kompozitor i mirë, sepse i administron apo i manajon ato zilet e deleve të ti të tufës, pra në një mënyrë fantastike, që nga muzika, fyejt dhe të gjitha instrumentat e tjertë lidhur me jetën pastorale, këngët që lidhen me shtektimet, guzhina, mënyra jetesës, pra ajo situash shtektimi rituali i tyher në vit që shkon në male, ku ka tjetër situash mënyrë jetese dhe pastaj këthimi përsëri në zonat e ulqësirat detare ku ka një tjetër mënyrë jetese. Pra, e gjitha kjo e lidhur kjo dhe me të gjitha legendat, të gjitha rëfimet, rëfenjat dhe me kultin e panit, i cili në Epirin e lashtë dhe në Ilirin e lashtë, ka qenë jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm kulti i panit, biles një nga legendat më të famshme të vdekjes së panit, është e lidhur me barin dhe butrintit, përmëndur kjo nga Plutarku. Pra e gjitha kjo, pasuri ka që rralë, futet tashmë, ose si tu është njëhet, dhe nga një organizat ka që rëndësishme si UNESCO. Nëse do mblesh të vazhdoj, mund të qasë. Nuk kemi shumë kohë për fatkesh, po ja, të pak të në e the thelbin të nëta, po jo, pse është rëndësishme që kjo trashëgimi jo materialet të mbrohet nga një organizat e rëndësishme si UNESCO. Base për të mbyllur një fjali të fundit. Jo, do t'jap dy fjali. Do të them diçka, UNESCO nuk e mbron këtë. UNESCO jep si thua është vlerësimin, mbrojtja i bëhet shtetit palë, pra ne si shtet palë. Duhet ta mbrojmë ne, pa tjetër. Tjetër, pra nuk është më thjesht si thua është të dalin të marrë medalje në për konferenca shtypi, po duhet të bëjmë projektet të caktuara që kjo rritë, kjo tradit ka që lash të mos shuhet, sepse ne dim shumë mirë që tashmë të gjithë rinia po ikën në Londër apo në Gjermani, nuk merret më njëri me barin, pra nuk do të bëhet më bari. Që është shumë rëndësishme se çfarë do të bëjmë ne për ta mbrojtur këtë vlerë kaq të rrallë të njerëzimit, e cila për fat ende ne e kemi. Dhe këtu është gjithë sfida, mendoj unë. Dhe e fundit fare për ta mbyllur është shpresoj që ashtu si me butrintin që po e japin të huajve për ta menaxhuar, shpresoj që mos e japin dhe këtë rit barinë. Nuk do ja japim. Të falenderoj shumë Auron, të përshëndes shumë dhe të mirëpres prapë në program me lajme të tilla të bukura. Mirupafshim. Edhe më përshëndet fort. Mirupafshim. Jemi në studio dhe kam kënaqësinë të uroj mirë se ardhjen Agim Haxhirajt, piktor, mirë se erdhe. Faleminderit. Me dy punë. Faleminderit për ftesë. Ke bërë një rrugë të gjatë nga Vlora sot dhe e fillojmë me Vjesh në liçenin e Tiranës. Është vepra e parë që do të prezantojmë nga artisti Agim Haxhiraj. Shumë shpejt do t'i keni të dhënat në ekranin tuaj, çmimi fillestar i saj është 400 euro, veprën mund t'a shihoni shumë mirë edhe në përmjet kësaj, këti imazhi që ne kemi të plot nga studio jonë. Si ka lindur, kush është metafora e këture krimeve të tua? Si vjetë, unë bush 5 dekada që merën me akuarel. Akuarel, po teknika është akuarelit. Në vitin 1973 kam apur 17 vjeç, kam apur ekspozitën e parë në Vlorë,
dhe pastaj kam shkuar në talentet e reja në Korçë në atë vit që u bë në Korçë një eveniment shumë i madh për artistët. Tani kjo teknik është bagnato sub bagnato, thotë italiani. Italianët e njom mbi njom, njom mbi njom dhe unë e parapëlqej sepse kam punuar shumë në këtë teknik. Edhe një mësuesi im në Brera, Giulio Boscaini, më ka inkurajuar në këtë sepse jemi veçantë në këtë. Dhe tani pak nga pak, sidomos vitet e fundit që jam më i lirë, kam shëtitur pothuajse dy herë gjithë Shqipërinë nga veriu në jug. Shumë mirë. Shqipëria është Shqipëria jonë, domethënë. Është e bukur shumë. Është bukur. Në të gjitha dimensionet. Po. Ndryshe është vjeshta në ama agim vlonjat. Ndrojmë edhe kemi edhe një tablo tjetër. Të lutem ta vendosin sepse jemi në kohën e fundit të programit për ta ndryruar sepse artisti ka sjell edhe tunelin, ai ka sjell tunelin nga Vlora se nuk mund të kishte kuptim. Çmimi fillestar i poksaj vepër është 400 euro dhe për masat e sa janë 46 vjet, si gjithmonë në teknikën e akuarelit. Edhe kjo kështu duhet të jetë bagnato sul bagnato. Ne kjo është të gjithë ata që... E kemi në foto, mund të tregojmë? Shumisa atyre që merë me pikturë në Vlorë, pikturojnë simbolet e Vlorës. Ky është një simbol i Vlorës, tuneli, pisha flamur, tre gurshi, janë disa simbolet Vlorës që çdo aspirant për piktor ushtrohet me këto. Pasus ide një shkollës së Vlorës. Pa. Dhe këtu po të shikosh është bërë një perëndim, sepse perëndimet e gjilit Vlorës janë ma gjepse dhe mund të krason si shta aurontarin që përshëndes për shtektimin të bëhet në UNESCO, edhe perëndimet e Vlorës, po të kishte mundësi... Aty duhet të qojmë. Mund të ishin në UNESCO. Falim trashëgimi, jo materiale. Ju falenderoj shumë. Edhe unë. Falemderit edhe për punët që solot në program, edhe në... Falemderit Adi. Shumë arkitekt kishte sot, që janë artist dhe piktor. Shihemi bashkë shumë në tjetër të dashur miq. Ky ishte Art Candy për sot. Mirupafshim.